Ja, ja, unë lodhë për logi shpirtin që kryt ma hë se s'kem, as për vete jo vështy u met me do. Gjemal, Kushu? Po ti ja, unë me loq. Mos u trem, ka dal. A je mirë, o Gjemal? O, jo, valloj. Unë e mirë për Gjemali kur qysh. Pse mëre që ka ndodhë kështu me loqet? O, Lirije, vësha zote, nuk jam maj ujë që jem konë. Jem shkala fen, krejt. Po hajt, o Gjemal, se ma mirë o këse dhi. Po, kallzoj Lirisa, a je kop me kona? Jo, Lirije, po që atë problemi, si më kop me konë, po... Anë që pja ngull vetit, kushi s'po ta ngull ke. Po pse o Gjemal? Jo, mbas më thu që kena falimentu e do m'ja vnu qelsin ambasadës, jo ishallah. Jo, bre Lirije, je çfarë qelsi, po... Deshta me zgjenu biznesin e Lirije. Ani të shumë mirë që ka të keqe aty. Qa ka të keqe? Ka që qa ka të keqe, Lirije? U lidha me këta të politikës. Po? Apo den? Edhe e thira tha, tha, na tha të qile tha shlirë, a na të rrim për mas. Poj qëfar për masi, tha, atë e vetë qile. Po? Ata për masë më nejtën. Po që shumë nejtën se. Po, hajt, po, për që ata keron ma zona. Po, hajt o Gjemal se qysh njën e ty plët ideja je. Aj një me krejt s'po të dhezin, po gjysa po, qysh jo? Jo, po, Lirije, ma se ty s'ka ndalë 50.000 euro pe gjepet, le të kije me full. So? 50.000 euro për shas. 50.000? Po, tipe, për ka sytën. Shkova atë në zyre Lirije. Ja shtina 50.000 euro në fijak, e din për që atë nder. Po. Po shkoj, unë mas nej pe thirrën telefon, tha, urna, kusha, kusha, më bëj kë kusha, Lirije. Unë e thash, qysh be kusha, Gjemali. A, po, tha Gjemal, tha, qa? Tha në fijak, tha vëllo aty, pastrusja, tha ku me ditë ka kalu, tha, po, Po. hajtë të rëmapet, tha se e mbledhi. Që të rëmapet se e mbledhi? Qyrti? Po, tipe. E thirri apet, pip, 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 pip. E kish ndru telefonin, ish dalë me një parti tjetër, ajde ish, po, tipe, Lirije, po. Ku me të granti? Në aman. Hmm? Ku me të nderi? Në mët. Ku me të Gjemoli me gishta në nguj. Eh? Po, me tash ajo solla e madhe aty që kum qenë gjithë atë ndërtesë, thot si fushë e futbollit më ka met. Mama, ka dal, bre, ka dal, më se merr malin, aj s'pas ke met bash me gishta nguj. Që e te ke pas ke objektin. Po, se kam objektin aty veç me pastru e Lirije më vynë katër Lirija. Kash? E, që po dolla, po ti vesh qam atje se e she. Po ngo që të lirin e keq. Qu pej këtuhit, shko të shpia, laju, bëne një bojt nxehtë me një tusht ftoft, pas ka hongër drejt që të ke për qyrov, o, ka pe gri përshtatin, bëne qaj, pije, fëtja pak gjumë të knoq, këta ho kape, e ruju banojnë sën, e hajde këto të liria në ambasad, Dho ideja që pasha mu sofin ki mu qudit edhe jo kësa ideja që nuk dhezin. Po kësa që pi 1 euro i ba 2. E jo si kësa tua që pi 50.000 eurove del me 50 macat larme. Thua? Që pa thëm, që pa thëm. Ama bezbelea dhe njeri kështu me një kusht. Hajde. Nga që mal mirë që pa thëm. Hin që tash është sa o ti tet. Hin atje mrena, vizli me kita në hund. Dej në 12 s'po kam çka bëj, shkoj e fshi objektin e ri. Pej 12 ve knena, sa ena si pordha në klina, është qaj shqil një lokal i mirë. Hiq aty po najt, tani ti vje pe kafe të vën. Po? Po de? Lirije më trem pasha zotin, ti veç e fshina e mon pash, se sa për mu shkoshit edhe qymër. Do me thonë u morëm vesh, qaq? Kry. Vjen për ditë e liria e keqe e pin ka një kafe pa pare. Oh, mos ta qkrisha, kapoqinën ma qkrish nënën. Pasha zotin dreqi, më kthjellë dhe E gjysh. drejt që të hongë. A një gjibasi, që u bëjsh, apo ljollësh, a punojsh një sene joa. A pak po do ta çoj brodhën tonë në punë dhe vetë pa lidhje tu hanut. Hajvan, magar, kali, lo. A një be, a gjibasi, faleminderit shumë, veç po thom, se s'm kuptove, po thom, apo nxonësh një sene, që po bojsha. Motora e mirë, Mirë, jo shumë. të në rikerrin, Jo, s'ka nevojë. mos ke temperaturë, Ja, hiq kur gjë. mos u dhe me vjellë, Mua kur njetë. mua fliq kadetin. Ja, asnjëherë. Një shobojsh mut me kësi pyetje pa lidhje. Po bojsh mut, që unë të veta si njeri, po thom, apo nxonësh një sene, apo vysh një sene, apo kuptojsh. Ah, Demek, Apo nxojt në insan. Po, atë qashtu. Po, dhe nëntor më ka zuru drejtë ndjehu, ftej po thash, ta zo pak me sy gjumë. Kuj? Po sunimi shkoi bëzte, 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 bëzte. U mundova me nxon të smujta ku ti kom qipush u plak. Fik! Kop! Mickojës. E, Pak e ashtu edhe vetës pastaj e nxjera gjakin. Ama e pas ke nxjerr gjakin tonë, vllai pastaj. E, e di, unë e di. Ngom se po më doket se tu më kuptu, edhe po më doket po ma lush doshen ka pak. Po të vesë një herë, po thom apo nxohesh një sen, apo dalësh me ikon, apo apo pshtjellësh një sen. Morra vesh, morra vesh. Që moni të komë si ka të kërkuja. Ja kërkujt se krejt. Dje, në të është më lagë, dje të orë në punë në semafor në të kuqën, unë nalë, është në nalë, në të kuqën, ti dish, do më nalë në kuqën, mos gabon erë me jesu, shumë. Unë nalë, kërë kom pa një themun që ti, po, që ti kryt, o dalet, atë farë femni, shumë e madhe, Është pak kujt, po rrejsh po më doket. Jo, po e vërtet, Po rrejsh, po rrejsh. po e vërtet, Ani po të besoj. Gom, unë qenë ditorin e koditit, bzz, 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 bzz. Ajo s'më qyrë, unë e qyra, ajo s'më qyrë, e qyra pak edhe pak si serë. Kur ta ka shtin gishtin në nëntor, ajo me nxjerr qyra, ama e shtini ti shtu gishtin. Do me nxjerr tronin, a me kryu, me kryu sytë, o Po, po të kuptoj. Po, veç pe inatit pe marrës, ku t'ja ka fut gaz. Pu, hinin të kuqën, ajo. Po, a? Po të, po të, tani ç'a ndodhi me to? Që shumë, kur gjo u bo e gjelbër, ta unë e heca, ajo u morë me procedura policore, të shkon shumë. A që pasaj, se unë nuk po thom, qëre, unë po të ves, apo nxohesh të sen, apo dalësh me ikon, apo punojsh në sen dhe me këpedish, nuk intereson ajo mu. E, morra vesh, për mu etha, mu eth, mu eth. Mu shka, Mu eth dhe që që është lopën të mëzati që bën mu. Po, shka të bon ty? jo mu, jo mu, po lopa bën mu, o kali, jo mu. Aha, ja, ja, kali bon i o, Qysh po kali? i o, Ma vetë besim edhe njerë? i o, E, ma. i o, Kjo i o, Kjo i o. Kjo magari i egër, hajvan. Magar? Gjo janë gjo. Po, po, magar i e, qysh bën majmuni, hajtë kallzom? A, majmuni ta, ta, ta çmenni. Po, ku dish ti me bë majmunin? Ku s'di? Ec, ti Pe mos u eksa ljo. ta boj. Ti pe bësh ekstra? Perfekt. S'ka shans. Super. Qysh dy ndera kom një banan e bjerë ta boj original. Ja s'ka, e paske hongër më duket. Jo, po, hongër për rrugës, ma hajvan. Po, mirë. Ma e vesh pa Ai bën e majmunin Ma e që? vesh pa gëlloni. Qysh, qysh qysh ta boj tash, Hajt. mos u çudit masina. Jo, jo. Basi majmuni. Sa mu. U kry, Po u i ma, kry. qysh e hadh unë e fore bëj majmun. E, unë nuk shtina me lyt majmunin. Unë thasha po, najsen, ti vetë ja nise me lyt majmunin. Qysh ba po? Kështu po më dojsha? Po de, Për kështu a? po de. Po ti po fol më për. E, unë të kallzova Po një herë. kallzon aty tash ti. E në tor. E te e e Halla moti hiq. As unë me kurgjo hiq. Që ti e unë s'po muj ti. Po ti, ti ku marr ti burri 50 vjet ta lumë majmunin, rrugën e për rrugë ta lumë majmunin. Ose ti e kalle ti. Mirë ki. Këqyr rrugët tok deri në ambasadë mos fol. Kahraman, Fol. a muj me thirë mën? Po more, ka i herë mon më thirrën. Tash a bën as bën? Bon, bon. Mën, mën, po thom, a bën? Po de bon, mon. E, u kry mën. Ti dy ftesa i paske. Po. Një pej grus parë, një pej dytës. A po, a, e këta fëmijët cilës janë? Këta tretës. Kësaj që këtu, po nuk ka këtu. Apo që është del të ke kolegja, unë e po të këshyre fëmijët. Unë zotni? Kahraman. Mirë, ajo pjesa me emrin nuk kryse, unë qëtu kesh t'niva, kështu që muj me thirë veç mana, po don me fillu procedurën prej fillimit. Muj me thirë mana? Po, po, bon. Shumë mirë. Ani, ti mon, i paske dy ftesa, sa ndëgjova, prej dy grave të ndryshme dhe nuk po don me apliku për bashkim familjar, po veç për vizita, po? Po, e sakt. E sakt. E këta, do me thonë, ti nuk po don me apliku veç për veti, po edhe me këta fëmijë që i paske këto. Po, edhe me fëmijë. Aha. E këta dy fëmijët janë prej grus tre që është këtu. Po. E i kom edhe dy fëmijë, edhe dy gra atje. Do me thonë, qysh dy fëmijë me dy gra. Po de, një me një, një me një. Apo? E qysh i kanë emrat ata fëmija bashkë më intereson? Qika e ka Ana Marie Shqiponja, e djali e ka Bernard. Bernard. Apo del ka dale ti mund të ky kolegu jam? Se ky ka specialitet çto rastet familjare. Aj të lutem. Mm. Po ma u be lule. Urna, urna, zotni. Qëllimi i vizitës, mën? U, nga tjerën, mujin e ardhshëm unë i bëj 50 vjet. Po. Edhe tha është, masi është vetë jubilar, të bëme krejt bashk, se asnjëherë s'po qëlloj, herë në Danimarkë, herë në Norvegji, herë në Kosovë, t'i bëj fëmijën krejt bashk, E ta festojmë ditëlindjen, e t'i njoftoj fëmijën se s'jam pa mes vete kurrë. Me ven, me ven. E kjo gruja këtu që është nona këtyne fëmijëve, pse s'po aplikon edhe ajo? Jo, kjo nuk po don. Pra, do punë ka shpia, s'po ka nga. Ja, s'po ka nga. Mhm. A e din kjo gruja këtu për këtë historinë tonë kështu? Po more, qysh nuk e din? Po me ardhë nuk po vjen. Me ardhë nuk po vjen? Po normal që s'vjen. Me ardhë nuk po vjen? Po normal që s'vjen. Po jo, normal që s'vjen, o zotni. A, di qysh, kur të bindsh edhe këtë grun këtu, me ardhë, me apliku, që atëherë shqyrtojnë Po nuk po don more, na e kemi thirr, po ajo nuk po don me ardhë, se ka punë nuk po don me ardhë, po nashta nuk don me ardhë, zotni, po shko lute pak, edhe le të vjen, Po mos nuk po më shti vjen me more, përdorë burr, këtë nuk po vule, vjen. se tani pak më ndryshe. Po bre se gratë e fëmija e Po, e në rregull është ajo punë, 100 dokumente. Shko lute ti pak, lute pak. Hajde, a ngom ti mu. Ma bre. Ngom ti mu, po valla. Që dokumentat mos të përdori vulën. Fëmi. Hajde shkojme në shpi, mujshmi me bindat nonën e juve. E me ardhë ajo me apliku, se për ndryshe s'ta keni po Danimarkën me sy kurrë. Hajde, Hajde, ditën e mirë. Hajde. Kalofshim mirë, nej. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Nashta pak keq, që sa si hatri të në fëmijëve nashta u dasht, po A, be se boll fëmi kish jashtë, edhe dy gra jashtë. Rrota e ti tri gra. Aj, tri golla shumë di ma tri gra. Dikush, dikush tri, dikush asnjë hiq. Tjetri! Hajde, zjate. Jo. Hajde, hajde, ku po shkon? Ku po shkon? O, Gjemal! Hajde, hajde. O, Gjemal! Që më super ven pas ke poa! Super ekstra! Perfekt! Hin, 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 hin. Kapi, kapi, kapi që të të kuqe. Keqe! Po, keqe është kjo jote, jo? Je, Basri e ku morë për një vjet me qero. Jo, bash e jam, ja po qashtu. Kapi, jo, Basri, kapi të bushkat atje bre. Ku po kjo s'ka? Oh, që që kjo është kësoja? Perfekt. Çfarë dush me qelë ashtu? Po du me qelë, e Basri për që ata edhe të ku më thirë të se, me të ka du drejtën, ka bloku komplet truni Basri. Nuk po moj, te, ne ma kanë shu nervat, apo merr vesh, e thash ma dhonë ti në farë ideje. Hi, s'o problem. Veç a ki, a ki pula se po ideja sa dusha. Pula? Ja, pula, s'kam pse pula? Po. Me shit bre, me bon si fermë pula, me mush me pula, që t'e bon kotecin, që t'ja bon sistemin me pik uj, me, me ardhë uj, edhe vezet, vezet, dhot. Shkojnë në rrjedhin aty poshtë, ushqimin e kam përbos, me pastu unë në nëntori pastojmë. Po që ishme pas re pula, në unë një kosha pa t'ja peshe këtu veni, gëllanc, po të mi shti pula të mi ardhe i raglaca, me ardhe njerëz me vjell, po, po jo, pe pasre, në ide diçka ma të mirë, ma diçka, në, unë të kom thirrë për ide inovative, pasre. Perfekt, veç pak tash koncentro. Qurana, jo, po, ma mirë, makusha, makusha. Makusha, se që është një kysh është lopë si mikmiki. Mikmiki, po. Po të, a honë për vitri ato të qimë në unë? Jo, ata më unë nuk honë, po kanë vonë e madhe. Ja, ja, zban, tjetër ide diçka pasi. A ki? Hajde. Tjetër, veç pak. Këta. Çka? Po më pëlqen farveni, koka perfekt, kazino. E mushim aparata këtu, vrrr, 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 kazino. A ki seriozisht, ha? Po vëllai po, a e mira, ide e mira. Po shumë ja, fort, ja, ide. Ide inovative, aty s'besoj që ka menu dikush që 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 ide më herët. Jo, jo. Po pasi, po t'ja peshe që krejt i kanë mshel kazinot, tash unë po vi këtu peçeli. Ma mirë, ma mirë se këtë vinë ty o po talë, mësë po ma i vonë, ty të vinë. Po Basri, i kanë shpoll ilegale, apo merr vesh, nuk janë të ligjshme ato mo. Oh, këtu ko ke vënu ti, vëlloj, ko ke vënu ti. Unë e këna vënu, e. Ka me qenë më një, këtu shka qenë. Me qenë, ti, gjithë ky vend duhet me menu diçka pasi për çata të kom thirr. Deri se të tini gëll. Ja, ja. Ha. Çka është e? Si ploka, me shtru me ploka me... Me si, po do me shi, ka dal, krema, kësi krema për ftyrë. Pa 300 të po bre. Po, si, hoteleri, diçka me kofe, bazene. Jo, çka 300 të po bre, çka... Ha? Patinazh bre, patinazh. Se patinazh në onën një kohë, po... Qa, s'ban, diçka një ide tjetër, jo. Ani mirë, Nuk ban. patinazh lidhet, çka lidhet më? Që mojt, Ha. të s'pëqel, një friz, një friz, tu ma është mishin në ngrim, edhe mjedra, masin e zërzavat, në i si, në i thonë, Shë pas refrez. Qysh me ngritën këtë ven? E, po që ato po thonë patinazh. Le, s'posh familjen, het posh, zotin, çfarë, çfarë patinazhi? Po mirë. Patinazh, hamami ti. Het, qyre çka? A po shkon ma thirr nëntorin? Thuj le të vjen këtu, nashta t'ja marr atina, nashta ka naj farë ideje. Ko në të thirr? Nëntorin. Nëntorin? Po. Le më mos bëj gojë nëntorin, nëntorin. Dush më zëvendësu mu me nëntorin, apo nëntori s'ka ide fare. Fare s'ka ide. O, pasre. Ku ku atrasha? Po. Po që i bi vjetës dy herë. O, aty ti shumë shumë, po ta s'kush ka bojtë, jo, shumë shumë e ma. Pasre, e por se ti ke shkëtërë nëntorit ma e na ide, se ma të zi, ma të këqija se që të typen bon. Ani, patinazh. Po, dhe po, patinazh. A di sa mirë ose i ki terrenin perfekt. Tele për jashtë. Po, familjen. E të të të. Ati, patinazh. Beatrice, Je ma mirë, ma mirë se Kënë nga budallën. Që Xhemajl, ju qatë punën e patinazhit, mëse qo hare. Herë bet delim jashtë. Qëllimi i vizitës? Telefoni ma i ri. Qysh? Po du me shku me ble telefonin ma t'ri. Po ti po t'ri e paske? Jo më ky u dalë the një javë edhe e kam bo keq shqiptar, po du me shku me prit në ren edhe me ble pare edhe me kon shqiptari parë se e bi knena. Qysh me prit në ren se s'po të marr vesh? Ngom. E mujin e ardhshëm ka me dalë telefoni ma i mirë që u dalë najherë. Po a s'dul mujin e kalum një qëtash ma i ri ua? Ja ja, ai tha s'kur tha. Ky se ka me dalë i ka 5 kamera, 12 megapiksel, 6000 mili ampere ka vetë baterinë. Kamerën kryesore ka 60 megapiksel. Ua, e ti dasma po do me xhiru me traqa? Jo, jo, vetë për sef e kam. Ua. E qysh ke që kjo puna e të pritmës në ren bre se hala s'pe marr vesh? Ngam. Atje dhinja kur dojnë me shku me, me ble diçka, presin ka 30 ditë në ren. I marrin me veti me thatora, me jastaka, me thebe. Flejnë nëpër trotuar, veç me ble të partë. Po, ha? Sa interesant. Po, de. E pse ti djalë i mirë s'pja fut gjumë këtu, si zotni, mu qu t'nesërmën me porosit në gjirafa 50, po po shkon po zhalakatësh trotuareve atje? Po s'ka janë 3 ditë për marakli. Jo, po dhe se. Po dhe po. E qa punon ti, Edmond? Muna? Po. Sen. Qysh sen ti gjendjen e bankës e paske spic? Ah, e kena pas do tokë e na e kanë marrë për banesa. Unë jam djalë asret e më kanë rënë nja 4 banesa dhe 3 lokale. Një në banesë jetojmë ples, një në nënë edhe 5 i raje marrë të nejtë si bas. Qy, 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 qy. Ua, ja lule, ja, ma sa të vogël na aprovime t'ja aprovoj vizën djalit se i pas ka Po kushte. thua? Që po thu, mo që djali deri këtë nafake, banesat i kanë aty. Po, Ama vogëlin po, po, ti që veç edhe diçka të viti. Me që telefonin qëto që e paske, qa e ki njet me bo? Këto du me ja falë në kujna. A mund është me i që tash me i fshi krejt senën që e ki në to, edhe me lanë këtu si dihet i gjinet në i kujna? Po de. Jo more, po s'kom kur dhënë të, veç për orë e këthyrin. Mu i me avlon juve, sa e mërën. Super. A, jemi lirë tas me shku? Si zogu i lirë. Veç që dënë e kam një shator të shtëpia, ta bibile duhet për A, atë. jo, jo, faleminderit, se ku shkoj atje e blejën, hes më sanin. Hajde, kalofshi mirë. Ti për dese gjanat, ha? Hajde, kuptum. Ue. Po de, pse a pi blejna unë e ti telefoni ma të ria. Shumë. Shef? O shef, që tu e ki pru më myta? Tëne! Mo pa shop ki pak më shirë. Mo mos bëne e gara, shef. Mos jem të punu qysh duhet. Mo, mo, pa shop, mo. Po, po, ja, po, qëre, ngëm, ngëm ti tuli, se e kom njetë që tu me shtre pak lastik, një më me shinë lastik, se s'po kom qef me bo stërpika, kur të marrë me të preka dole me të likvidu, se bon, ke moja, s'po muj me duru, mo. Mo, shef, se jem të punu qysh duhet, vallaj. Veç kam bo shpifje, jam të e kry punën, par excellence jam të e kry. Qysh, çka je të kry punën? Par excellence. Çka është por excellence? A ja s'di. E, me të rëdhan, po pse po fol pa, pa ditë? E zëzë ti të kom thirrë për diçka tjetër. Ec tu. Hajde. Shef, veç me thonë mos e lypi me, se nuk muj pa sharopt. Kënë me lypë, çka të fol? Çka të fol, po çka të fol pa lidhje? Kallzom ti një herë, thuma po shkam thjesht aty të na nësa unë që ajo unë e pranoj të kallzoj. E, kallzom ti mu mas pari për çka e ki fjalën se bash po më intereson me ditë. Ja, ja, kallzo ti një herë, të na unë të kallzoj, atë pranoj ajo. E më trollan, le më na punë, e trollan, hec këtu. Gëm, çka, për çfarë çfarë hapësinë këtu? E ku marr këtë vend me qero këtu që për për një një vjet. Edhe më ka du me çel një një biznes këtu. A din. Po mu jem ka menoj çka me Këshërë më Ev, Xhemal, ev. Çfarë derexhe morë në tërë, çfarë derexhe morë? Me morë ideja prej teje. Ka, ka, Xhemal, Oga, A, G, O, 0, 0, 8. Ja, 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 katastrofë. Ej, mirë, unë. Pse që po dokna unë e ty? Ja, po më dokësh? Po. Ej, më zët, ngëm, ngëm, zi, hajde, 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 që për provojna pro kështu. Hajde, ama ti mu një ide, çka, po dëm, çka kishe qelë tu si biznes? Hajde. Fushë futbollit. Fushë futbollit. Je mëre, për zotin. A pishe gjomat, nuk bë fushë futbollit tu. Ja si pash. E si pe pro, mas pari ti pllakat e ke po, te ka hasit tu. Ku me lu futboll? Ty veç atë pëlqen ideja, sa i bari rritet me njëherë. Ja bre bir, nuk po më pëlqen, jo. Fushat futbollit ju bo 100 fusha, plot. Diçka tjetër, një ide tjetër, a ka? Kësi me kerre? Qysh me kerre? Që rrokën kësi? Që? Luna Park. Ji, ringi shpilla? Jo, e bi për çfarë ringi shpilla, po ti, sa pare m'ja mon njerit aty kur t'hen? 50 cent. Që, që. E ti me koni mirë ti kishe pas biznesin tan, po dhe unë, diçka kom, oj, zotin, a din, veç puna e din që kanë erdhë budallës ja rroksh, atë po të konsultoj se ty kurrja, çfarë bi çfarë po të them. I ki veç tri mundësi, tri, tre zhetona i ki, ti me ja qëllue. Mas asaj, veç i groh bythës kthehesh në ambasadë atje ku je kon. Hajde. Uh, diskotek. Qysh, qysh diskotek? Qa me bo aty? Ë, që aty i qezi shankin, që që aty, që, që tu i qezi do drita, do sene njerëz të këcy, edhe që aty një dy qika tu puth. Nëse s'ko kanë qika, veç mu Ja, dopen. bre, bize po shkojnë për qesin sok drogës, aty po prishën rinia në këne lepën, në s'bën diskotek. Edhe ka plot diskoteka ka cilësh ti i ki aty, diçka tjetër. Çka një ide ma inovative, ma të mirë, ma të re. Bazen. Që për bazen? Kur mi nxjerr në ato pare, bir? A ja s'di, ti je biznismen, ti e di që aty. Trollan, jo, bre, jo, po du diçka, diçka që s'e ka kërkush. Salto perës. Se salto perës? Po, the diçka që s'ka kërkush. Ma, mare, he, mare, ku, ku, mjera, unë me ka një me, delem jashtë. He, tash, bëll, u kry, del. Hajde, shije, ditën e mirë. O, o, shef, prit. Pse s'pe qelish një kësi? Patinazh. A pe që pikë me nëndë. Delem jashtë, et, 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 et. Hajde, shije. O, Sadik, mirë dita, u lodhe, edhe po po garë me mua, tok, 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 tok. Jo, atë mos bëj garë se jam të shkruar recept, shumë e rëndësishëm, çu hajvoni. O, yr! Që ti, ti a nuk më nishe që thojsha yr, yr, o, yr? Jo, të nisha, po e kom treb me truki tri herë. Mos bëj gare. Ha, urdhno, ulu. A mund me shtru një pallon? Ku? Në karrik. Pse, për ma buta? Ja, e veç jam shumë vesves. Ha, po më është lirë, urdhno. Na jo për shpinë se ki, ha? Shot mu ma me të një mu? Nuk e di çka mund është, veç jam shumë vesves. Në shko, për shembull. Në gjithçka. Po, kështu konkret, në... A mund është me drejtu qëllë? Po, më është lirë, po. Perfekt. Që kjo? Po po të bën gol? E, Po, jo, mirë, ha? mirë. E që ato mos ma prek. Sadikin e doktor Beorit mos ma prek, se ato kom drejtu vetë për veti për qepi, se kom ma ka shi qështu. Super, mirë. Dorën s'po ta jap. Dorën s'po ta jap, se... Ja, ja, mi kështë bo. E di që kisha po mirë, se ja ki thonë ai kujt, jo e ki pas dika, jo e ki pas në setlla, jo e ki pas në vesha, në isan. Ma mirë duhet mu qu me la, ma se, po ne madhe, e pa dorë, po im zërë. Edhe ti, ha? Çka una? Unë, ku do bukë e longë, e ha me, me dorza, me pirune, me lugë, me thike, me... Edhe ti? Derën ku ta msheli, derën ku ta msheli, tri herë kthejna këqyre, a kom msheli, a s'e kom msheli. Kthejna këqyre, kom msheli, thon, basi e ki msheli, ja, si besoj vetes apet. Tri herë, pam, pa, bim, bam, bim. Mu që unë pesë gjysë për me msheli derën, veç. Po në bashkë për që ata kom ardhën. E, mirë shumë. A ki ti edhe tripin mi prek zilet me bryla se do që i ka prek gjithkush. Që me bryla? E kom te kalum, e kom te kalumër në atë fazë, tash me bryla jo, mo, tash veç me kom, veç me majtë gishtave. Tani se mos me me i bile mundësisht as mos me prek, me me fry me shpejtësia e më vetën e bon. Qatë mangën a kështë mujtë me shu të poshtë to çka jam, s'më besoj ashtu. Kto? Wallah kofta. Se një farë sikleti vdikje dhe një farë flodi dhe një farë magjin asi. Ver, a i kitë për shembull tripin që tash, pas ta qyre më të ngjashëm këtu. Unë për shembull kur e shoh një gotë, që që është në qosh tu najt, them, o, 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 më ka pa ka për o, zu, o, jo, as për dia jemi qartë. Që për shembull këtu, që, që sa dikin, me bombelon çfarë tema çani unë unë për çtu. Po, mo, hek, hek, hek. Mjeka ndel për sikletit, del mjeka. Hek, hek. E, a pishe? Jo, jo, Sadik, mos bëj go. Mirë. Mhm. Ja, faleminderit. Jo, për mos u mërzit. Ngo tash hiç nuk ka problem. Tash unë ty për ta kuptoj çështjen, për ta kuptoj çka ki diagnozën, unë e kam një super ilaç, ekstra. Kjo është një shishe, mos u tut, kjo është e dezinfektuar. Këtu e kom, i kom do hapa. Unë t'jap tash ty do hapa, për t'i gjoj ku janë. Këto janë për atë Ku ku këto e pas na lodh, kjo është shumë efikase. Ngom, kjo që hapa? Qëto hapa janë këtu që më ne 30 copa. 30 copa. Tash ti e marrësh një hap e shtish në ujë këtu. Edhe Nashta e dy herë ma pak, e dy herë ma shumë, s'ka lidhje, po e përzin. Edhe ti kur të lahesh me këto je 24 orë imun ndaj bakterieve, 24 orë je imun ndaj mut, po dhe ndaj mutit, pse jo, lirisht këse me kryn mut, sen s'gjon, vetë e kom provu për veti edhe shumë efikas. Super është, perfekt, beson mu, urdhno. Sa duhet? Po tash kjo, tash, po ti në kofsh, 30 copa e 7, 12 plus kjo, si 83 euro. 83 euro, tu është mi pas aty, i pate si pate, i ki në xhep diko. Ama e kam edhe një problem. O, bre, tash për problemi? Paret me dorë hiç s'e preki. A i kish në xhep, a? Po. A t'vjen keq me ta shti dorën në xhep, unë? Jo, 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 jo. Ha? Veç, veç. Hiq, mos as. Jo, jo, i shpejt jam, shumë jam i shpejt. Kështu, po, po. E, që më konë në Spanjë. Kom, shumë, që, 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 ku, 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 ku. A, o, kimi nilin me, me qyrë, ha? Jo, paret i kam mbështjellë me në dorë. E, tje. E, ta, of, po, që shumë ja bo me ta kthy kusurin, më djallë tash. Ta jap kontën mi qëtë në bankë. Po, ti koke djali i kthillt, djali i kthillt, mi jep paret, unë t'i qes në konto, a vetë me veti. Konton. S'ko këshellë pas vetë asti. Që tash ti djali mirë, kur vjen puna te parja e njeri, ama ti se di çka bëj unë me to. Çka? Una, unë to mas pari marr i çoj, tash ku, ku i çoj unë ato e di vetë, po i lo mu aeros njërë. Do aerosën, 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 masi kapi kapi, ishte i laj. Masi i qes zbuc. Mas i lo pak me ardhën veti, mas i nxerri, mas i teri, mas i hekurosi, mas i që hekurosi, ishte e kom një farë arke, një farë arke, katër arka, i kom arka jëm të palume këto këtu, tash s'po di shka me bo, pi marr, pi vjerin pasqyret kerrit, edhe pi përdori për erë, edhe pi di që i kom me veti, që kaq. Qëto hapa që më dha, alla ila funksionojnë. Qëto? 20%, 100%. Ah, çka më po duhet. Që urdhno, mirë, rruga marë, me të mira. Kalofsh mirë. Shifemi, hajde, hajde. E, e pëllom, jemi të pëllom tamam. Të Xhemal! Në to! Ka dal, ka dal Xhemal, ka dal, mos e do. Ja, unë këti bra që shtëpe. Jetet Prishtinë ve dreq. A vluve? Jo, vëllai që. Po. Hey, ti bro. Qa po thu me bo me qëtë ven? Shete Xhemal, shete. Në ven shete. Momenti i parë që të vjen, shete, kapja paret, hec. S'ki qa me bo atë. Ja, e, oj, bro, qok, shka dole, ec tu ka dole, qysh be, qysh be, bro, shek te po. Jo, se s'bën se këtu me qira ku marr. Po një shumë me qira, Xhemal. Që jeti si e kam ngën mu, unë e vetë e ku marrë me qira. Sa po thu me shumë me qira, ma shtrejt? Shumë ma shtrejt me qira, pra. Po, so, hajtë, so. 50 euro ma shtrejt, bëlli kimi janë nxjerrë, pse? E legjika fukaras. A tash e qa me bo, Xhemal, ti po thu ti... Po e bre, na ide diçka ma serioze be e bre me bo me, me nxjerr parën, apo merr vesh, çka ka? Për ma serioze mund është me qelë kësi sallë për të pame, a po din? Me mindera, ona shanej me ambulia e me sene, vi njerëzia që anej hinë, që anej dalin, masi veç edhe dy hymje i ka, edhe ven për cigare, kështu taman po ta mrrika pi qyshit në qysh me gju cigare, fantazi. A po ja mos vete bro, na kene një muj e ke kajt namën. Jo bre, bro, mos e za e bat, po na ide kështu pak ma ma serioze për një me, jo deka, jo, s'jam tranu. Për ma serioze, Xhemal, mund është me qelë kësi sallet. të muzikës me violina me sene. U ku bre me qito violina që aj ku ku që i pasha qe. Qështu? Edhe atë ditë kur vdiq presidenti e farë flozi, mraz, mu vetë kom mu të pat, mu pat ngjit gishta qështu si, si me kon, si me patina dhone. Rap rap si dreq, këtë janë nisë mu mërdhi, ftoft, nuk e nike zoni, aty këtu naj fëmi kojke prej ftofti, gratë dolën jashtë, burrat, këtë ma zën, nuk e nike ku na mo zoni hiq, veç kër t'ja nis një farë zhume. Ku që s'muj me duru hiq? Jo, Ibra faleminderit shumë, ha ditën e mirë, na keni nimu, na keni knaqë, ik. Hajde. Po tash Xhemal vallai unë s'po di çka me çelë një portal. Çka me thonë? Po, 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 portal. Po portal e me një zyre 2 me 2, t'ja peshe këtu si, si, si aeroport. Special aeroport. Ani Ibra faleminderit. Ditën e mirë, shko kthem në ambasadë, faleminderit për ndihmën, u kry. Që shqiptari vet thirr, vet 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 s'ngon. Ani, ani Ibra, faleminderit shumë, po e bëth, le, le, s'po do me nimu, mos dash me nimu, graj. Ani, ani. Po, bre, Ibra, nale, po! Kët! Të ta liri, që shatë këmë pru? Qa kjo bume apos? Ja nuk ka bu më qi dekorativ. Kom shku te këto shitor gjithë shka një euro, e o ta kom ble shto një euro e gjys. Se më kallzoi Xhemali që keni punë të reja, thash vita boj për hajër, se ai sa do kudo edhe pse edhe i e kuqa njeri, po mësohet me të vetin vallai. A je mërzit për mua? Fuck. Pa se kom lshu punën atje në ambasadë si pastruse. Për një me ha? Ja, pa tash peq pi moj dyjat. Hem atje, hem këtu në kafe që po punoj. Ma qirë, a ma qirë me njerë? Ha, mere, qa po do me pi? Ja, ku gjë se më helmojsh. Ma bre, ma bre nëntor t'i lum këto zën kanash, as po fitot ti kur gjasën. Aj ti jo se jo, bile po bohëm dosta, lirisë t'keqe ja bjen ti këtu myshterit, unë e qes kafe pa pare. A më garantoj që s'ma ngulish? Bet, bëj që ta dy sy, qe? A më garantoj që s'ma helmojsh kafen? Pa jo de. A muj përveç për shembull përveç kafës me pi edhe një edhe një e fruti për shembull? A jo, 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 jo. Ma mushtu me myshteri full, tani të qes fruti pa pare. Ani në mushi myshteri këtu full. Eh, qashtu. U kry. Besa? Kush është Besa? Jo, jo, po menoj kështu, Besa shqiptarit. Aha, u kry, u kry. Veç inshallah s'ma ngulish. Pa jo, da, da ta dhash Besën. U kry që merre që jeni, ho, u pajtu pa vetë. Faleminderit, veç që të ka ranë me boll. Hiq mos tanin, veç e ku marrë që diçka thësha ta kthej prap. Aj, ja, ja, se ke pagua, kape, kape. Jo, jo. Ja, ja, mos u harxhit pre shko kthe, kthe, le. Ani, faleminderit shumë se unë për ty e kom se tek e fundit borxhin e mërtonin e kom shkru. A Lule, qysh po duket? Haj, Xhemaj që koke ngul, koke ngul fort, kjo po shihet pe kilometrave. Ama unë e muj me të nimu, muj me të nxjerr pi situate, kom një farë ideje, ama unë e kom kushte. Kushte, kushte? Ane, s'ma kallzon ti mu iden? Po? Tani na folëm për kushtet. A jo, nuk muj me ta kallzu unë idenë që po menon ti. Nuk e ha këtë fore une. No. Për këtë ide që unë sot jom marrë me ta kallzu, kom nejt shumë net pa flajt. Që ata visha kanë erdhe me vonesë në punë. S'un ma ngulti mu. Qështu? Qështu e kom? Një letër e nënshkrun e mandej ta tregoj idenë. Qe? Qa këta? Kontrat, para kontrat, deklarat, qysh dush munesh me qujtë. Me nënshkrimin e saj i bjen që ti nuk i drejt mi idenë tem. E po ti, pse po ma kallzon mu për këtë ide? Po i se kam matin kry edhe po du me ta shpalos idenë për biznes, that's it. Kurgjo ma shumë? Shumë mirë. Sot kam bërë që në ti për këtë ide? 50-50. Ah, ja, ja, faleminderit shumë. Jo, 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 50, 50, jo, jo, Lule, ti që gjithë këtë investim e kum bo, jo, jo. A jo? Jo. Sigurt? Në rregull, s'ka problem. Hiç s'është problem. Unë e kam ven ku me prezentu idenë tjetër kun. Tom! Kada, kada, Lule, kada, Lule, bre, shapo ku të shinë, se të bojna biznes, ulu, ka dalë. Bojna biznes? problem. Okej. Qërë, unë e përnshkruj këto, po çka nëse nuk më pëlqen mu ideja? Kurgjo kërkujt? Unë s'kam nevojë me realizu ato të gjithë qysh, a? Jo, jo, jo. Shlirë nënshkruje e ta tregoj idenë, që kjo është plani. Ani, qe mirë. Qe. Shumë e thjeshtë. Faleminderit shumë. Hajde. Hm. Çka është ideja? Qa është ideja? Ideja është që të vend me shëndru në qendër tregtare. Që? Jo, ja, qendër tregtare. Bire që atë letër, shkruj atë kontratë. Ja, ja, ja. Dale dhe ka dalë se s'po m'len as me fol, qendër tregtare online. She. Çka me bo aty? Na majnë produkte, njerëzit i porositin online, fillim vini marrin këtu, tani tu zgjenu si biznes, mundë me marrë edhe punëtor, e bëjmë me delivery, ja u qojmë nëpër shtëpia, qi kaq? Ka dalë. Qysh, okej, po mirë. Na e çojmë atyne. Mhm. Po, ku i porositim na? Na i porositëm në Gjirafa Mall. Hej, jo, e të vri, e kësi s'ka kurrfarë logjike. Sa njerëz budall kena, pse ata me porosit pej neve tu kon pej atyne? Po e kam dhe unë planin kry, lema ti mu veç, aman mos i rras hundë se ti bërllog e bën, lema, unë e kom menu këtë ide. A po, a? Po. Ani, okej, shumë mirë, shumë mirë, po më pëlqen ideja, po më pëlqen, veç unë po du me pas një zyrë që atje Xhemali zyrën e vet me xhama kështu. S'ka nevoj, besom që s'ka nevoj. Se s'ka nevoj? Besom, Po- edhe për këta ku menu, s'ka nevoj. Gjere, i kam do kushëri atje në Koretin, nashta mm -hmm. mujt naj, naj, naj nepa, naj mes, ma shtim në aty në punë, çka me, me gjallnue. Paj nëse janë taft për punë bën, pse jo? E ani, ani dhe shumë mirë, e zgate, ka cake. A jo, s'ka nevoj, nënshkrimin e kom, për mu dora s'do me thonë kurgjo. Ani shumë mirë, e, mm -hmm. ani dhe mirë, e Lule, e, e që, qysh po të m'ja lon emrin këti tash ti, këti sene? Edhe për këta kom menu. Ha? Lule Mall. Apo, a? Po. E, S'pja lëm për shembull, Xhemule Mall. Ha? kishe? Po, po, të me të me, mule, të Xhemali, Xhemule, Lule, edhe... Besom që s'ka nevoj. A jo? No, no. Ha, për shembull, Xhelule, Ja, Xhelule. heq, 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 s'ka nevoj. E, Ja. Ani, u kry. Hajde. Zgate. Zgate. Hajde. E qefsh. Hajde, ciao.